Turne të kampionatit botnor, kampion del skuadra që lun mirë fazën defanzive. Edhe Këta që janë e ka mesfushorin defanziv më të mirin. Apo kupton, do me thonë, si skuadër, na i thojmë mbrojtja, një skuadër që edhe Kush i ka Vingera, tregu deri tash këtë cilësi të ne? Unë menoj, unë Deri menoj, tash, sa po flasim. Unë sa e kum pa, do me thonë, mu Franca, Argentina më kalon shumë përshtypje, që kanë lujt fazën defanzive. Argentina, Argentina ka- Argentina, Sonja hek Argentina, ato korr. Argentina, do me thonë, po luan qaq agresiv fazën defanzive, qaq janë, apo kupton, e ka shpik një sistem, tash po luan 4-4-2, puna e Messit nuk pe lodhin, po rrin gjithmonë i gatshëm për tranzicion, gjithmonë gat golit. Është shumë ekip i rrezikshëm. Edhe po vrapojnë, po fitojnë duele. Po, E edhe kanë kemi një deklarat të Neves për Ronaldon. Po. Neves thot, ne dim se çfarë ka bërë Ronaldo për kombin ton dhe botën e futbollit. Por në këtë moment nuk ka asnjë dallim mes tij dhe futbollistëve të tjerë të ekipit. Jo, se veç Ai me një është- golla.